Mirdita në djekës të programit. Sot do ke në rastin të ndisht një të regimin shumë interesant të një punojësi drejësie. Ndisht një një gjarjen në teme. Përshëndetje administrator të programit. Parën një viti takova në programin tuaj dhe që atëherë e kam ndjekur regullisht punën e juaj të shkëllëshyër. Jeni prezionist dhe se luan topi. Unë jam një djallosh, mund të them se akoma si jam martuar dhe jam në moshën 30 veçare. Që në shkollën fillore jam shkuar si nëzëns i mirë dhe ashtu vazhdova shkollën e mesme me të njëjtë rritëm dhe fakultetin, dhe si daluar e përfondova dhe ndeka rrugën e drejtësis. Tanë në këtë kohë ushtrojt dhe tyren e avokatit dhe jam i knaqër me punën time. është punë e lodhshme dhe do shumë dorim dhe zjorësi, Mirë po këto me mungojnë, por kam një të metë që jam pak i butë si të them toleroj shumë, sepse me dhimë sen njërësit. Në profesionin tim kam gjarjet e loj lojshme dhe interesante, sa që dikush do të besonte. Unë e theksova se si jam i martuar dhe një njohje që pata ma mori një tjetër që ishte biznismen shumë i zoti, por ama punon të dhe jashtë regullave shumë herë. Bile kanë pas rasta kem në brojtje të qeshtjes se burit të femres që ma mori, por s'kish faj biznismeni se asë që dinte se gruja ti e tanishme dikur ishte e imja por kur që dhja donë të ndodhë, ajo të ndodhë dhe s'ka ndalim. Një dit me bjenë zilja e telefonit dhe mbasi ishte dhe numeri pa njohur u le më Në të gana tjetër ishte një zë kryoja dhe me lutet që tja rezervoja kohën për një biset se kam urgent me tha. Me duke dhe në zënë që ishte urgjente, ja rezervoro për ditën e nesërme, se atë ditë s'kisha mundësi në asë që mënyrë. Të nesërme në orarin e saktuar, troke dera dhe hynë një zonjë, dikun pas mendimi tim, ishte të vitet e mija. I them, mund të flasësh se qëfar halë e ke zonjë. Të lutëm thosë se ka mundësi që më ndjekin, a jam këtu e sigurët, i them që flit lirish se këtu s'ka shanse të hyj kush mbasi ndërtesa që un kisha ishte rruitur mirë me security dhe kamera në çdo an. Çfarë halli ke i them që je kaq shumë e stresuar. Së pari un jam në bikëshyrje të organeve të rendit, se dikur para disa viteve unë punoja për vlaun tim i cili deri tani ja ka kaluar. Le, në atë kohë me lënë të mua punët e pa pasrëta të bëjnë, dërsa aj merte fitimin. Kështu që atë pasuri që tani posedon shumicën e ka nga veprimi im. Ti kur isha e mbrojtur prej ti, por që kur është martuar dhe ka dhe gruan si zëven se mua donë të ma marri Hi time dhe bile është duke më ngarkuar dhe fajin e ti që unë se kam bërë asin herë. Mi spjegoj a shumë sa që i them që tani unë kam të rezervuar terminin e tjetër kujt. Por talem për nesër. Të lutëm thot nesër mund të jetë vonë po e shtëpë e një themon, zdi qëfar të propozoj. Po ja thot, a mund të vinë në shtëpin të ndë, basi ligje ma leon të mbroj klientin dheri në atë moment që si theksohet dënimi i them. Mirë, mund të vinë se ka vend sa të duash, se kisha dhe shtëpi të madhe, sa që s'kisha kohë t'i qyria të gjitha dhomat. kethen dhe tër orën që të rish dhe mund të qëndrosh në zyren tjetër, ose t'i them një punoj se të qoj në shtëpin time. Po shkoj thot në shtëpin tënde me thot dhe ashtu u bë, unë dikur përfundova dhe orarin e punës dhe i ka në shtëpi. Kur shkoj në shtëpi kisha qfarë shihja, ishte pastru shtëpia sa që as një milimeter s'kishë mbetur pa pastru sa që shtëpia kishte pamje tjetër. Kam punuar tërkohen atë natë që ta regulloj mbrojtjen dhe shëqër që ishte të nesëmen ditë pushimi dhe mund të pushoja i qëtë deri në ora 10. Ka ora 10 vjen dhe bolohet a thërmeje dhe po bisedonim. E shihja që ishte friksuar dhe asë që kisha ndërmen të tentoja diçka tjetër, por doja që ta qëtësoja dhe të jepja kurajo, se do regulohet zhdo gjë. Doja me shdo kush që mbrojtja ime të jet e përgaditor, mirë, sa mos të kjenë shanse njëzet avokat të pales tjetër të ahedhin poshtë mendimin dhe brojtjen time. Me thanë të drejtën kisha dhe inatet e ishi tim, e cila akoma se dinte se në qëfar situate po gjendet. Tani duaj organizu si të hedhim poshë do të në tim tyre që mos të ndali klientja ime pa pjesën që i takon. Edhe pse ishte ajo fites e të shim e dhja që pala tjetër së mund të cekin se do përfundon të vetë I kërkova vlajtë të saj ose burit të ishit tim që të kemi një takim sa më shpejt, është si të regova për qëfar arsuje. A i me thot që sot duke më ndu që kishte lidhje me mbrojtjen që i bënja dikur, ati, kur e murë veshtë se si dhe qëfar kisha organizu bizismeni i dyshimt ju deshqe të pranonte të gjitha kërkesat e mija. Së herë her që ishim mos të ketë ma kur far kontakti me klienten time, si dhe zyrat që kishin në një dërtes të tyren ti takonin të gjitha motrës si dhe gjysma e dërteses. Kishte pasur pasorit e madhe dhe qdo sen ju sigurova që do kenë në dy pjesë si dhe qdo tentim për do një malverzim do humbiste edhe pjesën tjetër. Kështu që ju thash me mirë të mbyllet kjo qështje me kajtë se jeni në një situatë që s'keni favore. Klienti e im jo që ishte e lumëtor me kësë situatë, por ma vonë pas disa kohësh, ne përfonduam me martesë dërsa me vojnë o bënë miqë të mirë edhe me vlaun e kësaj, por kisha shumë grua më të bukur se ishi im. Kjo ishte në gjarje që me ka ndodhor, edhe pse jo në mënyrë të dërndershme. Unë mora pak si hak ndaj ishit më të për se sa ndaj biznismenit i cili se mori vesht kurse qëfar kishte ndodhorë shpikuar. Shqyqus të nderuar. Kjo ishte historia e një avokati, ju faliminderi që në antishtëni pashdoni edhe me tutje se gjithmonë do mbetin e teknachor me programet tona. Faliminderit.